Zëvendësohet arsyeja dhe kur izolimi zëvendëson bashkëpunimin. Ja pse kur komunizmi ra, shqiptarët was not merely political. Bën një zgjedhje që nuk ishte vetëm politike, ishte ekzistenciale. Zgjodhëm demokracinë, hapjen, lidhjen transatlantike që është Europa. Për ne, integrimi europian nuk ka qenë kurrë një proces burokratik a negociat teknike, e as ka qenë aksesi në një bankomat. Është një aspirat kombëtare, një zgjedhje qytetërimi, një angazhim për t'i përkitur plotësisht një familjeje kombesh demokratike që jetojnë në paqe, liri, që besojnë në paqe, në liri, demokraci dhe sundimin e së drejtës. Shqipëria sot është më afër se kurrë me Bashkimin Evropian. Dhe nuk e kemi parë kurrë të jetë kaq konkrete, kaq reale në asnjë moment të historisë sonë moderne. Në vijim të çeljes së negociatave për anëtarësim dhe për parimin e shpejt përmes grup kapitujve, kemi hyrë në fazën vendimtare të rrugëtimit tonë europian dhe javën e ardhshme do të kemi një konferencë kyçe ndërqeveritare me Bashkimin Evropian që i jep fill një faze të re të mbylljes së kapitujve dhe të përmbylljes së negociatave brenda një viti e gjysmë. Rruga përpara mbetet shumë kërkuese, tejet sfiduese, por kurrë nuk kemi qenë më të vendosur dhe kur madje as kemi imagjinuar e jo më të mendojmë një plan B përveç Bashkimit Evropian, sepse jemi të bindur që nuk ka plan B për kundrejt lirisë, nuk ka plan B kundrejt shtetit të së drejtës, e nuk ka plan B kundrejt demokracisë. Anëtarësimi në Bashkimin Evropian është pikërisht kjo, nuk ka të bëjë me hyrjen në një organizatë, por ka të bëjë me transformimin e shoqërisë nga brenda, ndërtimin e institucioneve që s'kemi patur kurrë, forcimin e shtetit të së drejtës, modernizimin e administratës publike, luftën kundër korrupsionit e krimit të organizuar, e krijimin e një shteti që ju shërben qytetarëve, në vend që qytetarët t'i shërbejnë shtetit. Dhe përtej gjithçkaje, që t'i japim vetes një vend në një hapësirë ku liria, siguria dhe bashkëpunimi janë vlerat e parimet themelore të bashkëekzistencës. Një prej kapitujve më të thellë të rrugëtimit tonë drejt kësaj ambicieje ka qenë reforma jonë në drejtësi. Një prej reformave më të thella e të vështira që ka ndërmarrë ndonjëherë Shqipëria. Jo sepse ndryshimi i ligjeve është i vështirë, të ndryshosh ligje është e lehtë. Dhe në Shqipëri është më e lehtë se sa në Japoni, me që ra fjala, të ndryshosh ligje.